Si është çështja thot për neve që e falim vetëm farzin për shkak se jemi në punë. Besimtari fillimisht duhet të kryej obligimin ndaj Allahut, pastaj obligimet ndaj njerëzve, në këtë rast ndaj firmës ku punon ti apo shefit I cili ty të paguon rrogën. Haki Allahut xhaleshanuhu është farzi. Pastaj suneti është çështje vullnetare që I bie ti për farz s'ke nevojë me pyet as shefin as kënd. Falësh. Normal nëse ai është problematik edhe I dhunshëm etj etj, vazhdon me procedura të tjera, s'lën më fal, normal duhet më lën punën. Ka ato alternativa se njëherë me lyp puna, çka me bë tek me bë, kjo s'është pika ose pyetja jonë. Por parimisht do të thon hakin më dhon Zotit. Pastaj te suneti, në fillim shkon e pyet shefin. Nëse ka alternativë më të leju, alhamdulillah. Nëse jo, atë nuk duhesh më bën agresiv me thonë ja unë falë sunetin, ta lën punën ose jo. Jo, ma më rëndësi është në këtë rast me a kry punën, me a dhonë hakin punës edhe pagesës, se sa me a falë sunetin. Pra nëse nuk të lënë, thotë s'kemi kohë, s'kemi mundësi, është puna sisoj që s'të lëran me a falë sunetin, më se falë, tinza më se a vjedhë kohën se nuk e ke halal. Nuk e ke, nëse e gjanë me mirë kuptim mirë, nëse jo, atër më se falë sunetin.